Foli kjo. Mini Rogert. Kjo foli. Mini Rogerti. Foli Brikena. Mini Rogerti. Ti je Mini Rogerti. Ti ke nejt një muj dit me Rogertin. Rogerti ty të ka trajnu mirë. Tash je tu bo ofendu si Rogerti. Je tu bo ofendu si Rogerti. Je tu ofendu, je tu dal nga vetja. Thjesht për të kriju situata dhe për të tregu që loja luhet kështu, mënyrën qysh e ke pa një muj ditë Rogertin, ti ke pa Rogertin dhe ke admiru një muj ditë ke thonë wow, qysh po mundet ky mi ofendu, qysh po mundet ky mi thonë këto gjana, edhe ti je tu e ba lojën e njëjtë Rogertin, po nuk mush të ba lojën e njëjtë Rogertin, se Rogerti është Rogerti, Rogerti është i cilësum si ofendusi më i madh, mos e bëj dhe ti veten me cilësu dikush si ofendusi. A mos je, a mos je ajo mashtrusja në dashuri që ka mashtru gjithë publikun duke thonë që unë e dua Mateon, po do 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 ja them atë ditë kur du unë, mos je ti ajo mashtrusja. Po unë jam Mini Rogert. Mini Rogert jo, unë jo, jam. Ti je mashtrusja. Ti je Mini Rogerti. Mos je ti ajo që ke mashtru publikun. Rogerti. Rogerti Mini. Ti je Mini Rogerti. Mashtrusja që ke mashtru publikun në dashuri që fillove të qaje ditën e parë që u fut Mateo këtu u fut dhe the ma hiqni atë djalë se ka ardhë me më marrë fytyrën mu këtu mos je ti ajo që je që je ti mos je ajo që ti kur erdhi kur erdhi jo nuk jam artist unë nuk kam nevojë me më cilësu mu kush jam fytyra.